Prej 2 muajsh, Zoti Rama nuk i ka paraqitur publikut asnjë faturë të 1 milion eurove të paguara kompanisë për ndërtimin e pallatit në Paj të familjes së tij. Prej 2 muajsh, Zoti Rama nuk ka paraqitur as edhe një faturë të paguar firmës së ndërtimit dhe asnjë faturë të vetme tatimore për shumën e 1 milion eurove të investuara nga akunati i vetëpunësuar i Zotit Rama dhe pensionisti familjar i tij në ndërtimin e pallatit në Paj të familjes së tij. Prej 2 muajsh, Zoti Rama hesht si fije bari për origjinën e mbi 1 milion eurove investim në pallatin Paj, 5 katësh, 900 metër katror sipërfaqe ndërtimit të familjes, duke mos i paraqitur publikut as edhe një faturë bankare të këtyre parave që zonja Rama do t'i citonte si para gjakut.